Dy shtetase nga Kazakistani kanë rënë në prangat e policisë së Tiranës, pasi akuzohen se kanë ushtruar prostitucion në një apartament në kryeqytet. Në kuadër të operacionit policor të koduar Foleja dhe në bazë të informacioneve të siguruara nga efektivët, është bëri mundur arrestimi i dy vajzave me kombësi të huaj, me iniciale KZ, 19 vjeçe, dhe ZH, 25 vjeçe, ndërsa është proceduar penalisht edhe një person i tretë, 33 vjeç, që dyshohej se përfitonte nga kjo veprimtari e paligjshme. Sipas policisë, dy vajzat kishin marrë një apartament me qira në rrugën Çameria dhe ushtronin veprimtarinë e tyre të paligjshme. Gjatë kontrollit në këtë apartament, policia gjeti një shumë parash e dyshuar se është përfituar nga kjo veprimtari, si dhe 2 celular, të cilët janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë së Tiranës për veprimet mëtejshme.